është njëri ndër vendet ku frekuentohet më së shumti në kryeshtet. Mirpo, në sheshet e kryeshtetit është sfidë që të gjesh një hije për të takuar me një shok apo me një shoqe. Ulset që janë për të pushuar janë midis diellit. E në sheshin në Tereza, pemët janë krasit rrjedhimisht nuk ofrojnë hije. Të moshuarit ankohen se kanë më së vështiri të rezistojnë temperaturave të larta nëse nuk vendosin të hyjnë në njërin nga lokalet e gastronomisë në sheshe. Kemi edhe s'kemi, po qash momentin çfarë kushte janë me çato po do të bëjë për shtat. Qysh o terreni po do të më palu trupin. Qytetarët duhet të gjejnë një ide e atë të shpejt për të ikur diellit i cili gjatë kësaj jave ishte përvelues. Jo, po mua mungon diellit, po që ta mua qodrën. S'ka marak me nejtë në diellin. Peti, po aki probleme zhjetë hi e tikon, me do është të rejtë. Që ta shkri që të nuna Teriza që të rikote një sapë, marak kulluare. E gjithë qendra kryeshtetit e ka këtë problem. Ka krejt pak vende me gjelbreme hije. Të dy anët e rrugës Agim Ramadan janë totalisht ekspozuara në diell. Kalimtarët duhet të gjejnë mënyra për të qëndruar të freskët derisa ecin, ndryshe do të duhet të përballojnë temperaturat edhe më të larta të cilët rriten në vendet ku ka asfalt e beton dhe jo gjelbrim. E edhe në rrugën B, lagjën Matini i ka vendet ku ecin komsorët e ulset në pikë të diellit. Pemët ende nuk janë rritur që të krijojnë hije. E fëmijët e kanë gjetur një zgjidhje që të freskuon, pati apo nuk pati hije, ata i freskon fontana në sheshin Skënderbeu.